Po e kuptoj që po përpiqeni të dramatizoni me çdo kusht disa sekonda prej një bisede që nuk e di si është marrë, ku është marrë, e si u pre e nga kush u organizua, por edhe një herë unë jam kryetar i Lëvizjes Vendosje dhe Mimoza Kusore nuk është antare Lëvizjes Vendosje. Edhe po të ishte antare Lëvizjes Vendosje, për këso gjëra shko komisioni brenda Lëvizjes Vendosje, nuk e ka vetë vendosja kryetarin diktator që merr vendime.